Mungesa e vaksinave për imunizim të fëmijëve ka sjellur probleme serioze për prindërit pasi nuk dinë nëse këto shtyrje mund të rrezikojnë apo jo shëndetin e tyre. Problem për shëndetin, problem për popullatën, problem për shumë gjë, për fëmijët sidomos. E ke vaksinuar ti? Fëmijët i kem vaksinuar tash këtë sezonin pranverës jo, akoma jo. Vaksina nuk ka ende. Në qendrën e vaksinimit në Prishtinë pranojnë se ka probleme sa i përket furnizimit me vaksina, por thonë se nëse ato do të vinë brenda disa ditësh, atëherë nuk ka vend për të shqetësuar. Mungesat e para kanë filluar të ndihen me 15 shkurt dhe janë anuluar edhe vaksina për fëmijët e klasës së parë. Po ashtu edhe në për shkolla tash kemi mjet pa disa lloj vaksinash. Na për momentin kemi ndërprer imunizimin të i prit vaksinën kundër difterisë dhe tetanosit për fëmijët deri në moshën 8 vjeçare, kështu që për klasat e para për momentin këtë vaksinë nuk e kemi, na po presim që do dy vaksina, nëse jo atëherë do të japim vaksinat që i kemi pa vaksinat që do të mungojnë. Ministria e Shëndetësisë pa bërë të ditur se në të ardhmen në Kosovë përmes politikave shëndetësore synohet që të mbrohet shëndeti publik përmes imunizimit jo vetëm të fëmijët, por edhe të këtë rriturit. Këshilltari i Ministrit të Shëndetësisë Valbur Krasniqi për Radio Televizionin 21 ka bërë të ditur se kontingenti vaksinave imunizuese është në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës dhe prej të hënës do të jenë në qendrat e vaksinimit. Fjalë për një vaksinë, ashtu quajtur Pentavax, që në kuadër të vet ka vaksinën kundër pertusit, pertusisit, difteris, tetanosit, hepatitit B dhe të hemofilos influencë tipit B. Nesa po marrëm sot konfirmimin që vaksinat janë në aeroport dhe Ministria Shëndetësisë bashkë me UNICEF-in nesër do të bëj shpërndarjen gjithsesi, do t'i dërgojnë Institutin Kombëtar Shëndetit Publik dhe prej të hënës besojmë qendrat e mjekësisë familjare do të kenë dispozicion për të vaksinuar fëmijët sipas kalendarit. Epidemiologët në anën tjetër thonë se mungesa e vaksinave nuk paraqet problem të theksuar për fëmijët, kurse ata mund të vaksinohen edhe me vonesë. Prindrit nuk duhet të shqetësohen pasi bëhet fjalë për imunizimin e rregullt, programin e rregullt të vaksinimit dhe nuk do të ketë ndonjë, themi kështu, pasojë ose efekt nëse është marrë një muaj ose dy javë më herët ose më vonë. Po ashtu edhe për vaksinën tjetër që është për polio, kemi konfirmimin që brenda 2 javë dite po ashtu do të mbrijë, ndërkohë që vaksinat e tjera janë në dispozicion. Nëse nuk i morën vaksinat humbin shumë, por na po besojmë që shpejt do të vinë vaksinat e fëmijët nuk do të lëmë pa vaksinuar. Unë besoj që brenda disa dite vaksinat do të vinë, sipas informatave që kemi, prandaj edhe fëmijët do të vaksinojmë. Interesimi prindve është shumë i madh, sidomos ditëve të fundit, kur po besohet që mbrana këti mujt do të vinë vaksinat, por si do që tjenë na vaksinat, si të morim fëmive, do të i aplikojmë një mënyrën matë mirë të mundshme. Furnizimi i vonuar me vaksina nuk ndikon tek fëmijët në shtrregullimin e kalendarit vjetor të vaksinimit, përkatësisht programit të zgjeruar të imunizimit. Sidoqoftë, Fondi i Kombeve të Bashkuara për Fëmijët UNICEF në Kosovë ka përkrahur në vazhdimsi Ministrinë e Shëndetësisë në sigurimin e vaksinave për programin e zgjeruar të imunizimit. UNICEF vazhdon të ofrojë vaksina me çmime më të lira, të cilat sigurohen nga prodhuesit e parë të kualifikuar nga ana e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Edhe këtë vit Kosova sërish do të renditet në mesin e shteteve me shkallën më të lartë të vaksinimit të fëmijëve.